Kryetari i Degës së Alternativës për ndryshim në Bujanac, Arbër Pajaziti, subjekt ky që në Asamblenë Komunale të Bujanocit tashmë zyrtarisht ka një këshilltar. Nëpërmjet jetit social, ju ka drejtuar pushtetit lokal duke kërkuar publikimin e investimeve në të gjitha vendbanimet. Pajaziti ka kërkuar që përveç publikimeve të investimeve në vendbanime shqiptare, duhet publikuar edhe mbi 65 milion dinar të investuara në vendbanime serbe nga buxheti komunal. Kryetari Degës Alternativës për ndryshim Bujanac Arbër Pajaziti, subjekt ky që në Asamblenë Komunale të Bujanacit tashmë zyrtarisht ka një këshilltar në përjetit social, ju ka drejtuar pushtetit lokal duke kërkuar publikimin e investimeve në gjitha vendbanimet. Pajaziti ka kërkuar që përveç publikimeve të investimeve në vendbanime shqiptare, duhet publikuar edhe mbi 65 milion dinar të investuara në vendbanime të serbe nga buxheti komunal. Në rrjetin social, Pajaziti ka shkruar, pse komuna e Bujanocit nuk i publikon gjitha investimet që bëhen në territorin e saj. Më poshtë ka publikuar edhe dy foto sa për ilustrim, të cilat dëshmojnë se qeverisja lokale në Bujanoc po i fshi investimet e saj. Në faqen zyrtare të komunës publikohet çdo aktivitet i cili bëhet me ndërmarrjen shqiptare, nënshkrimi i kontratave, fillimi i punimeve, inspektimi i punimeve, përfundimi i punimeve, madje publikohen edhe gjëra krejt pa vlerë. Ndërsa në anën tjetër, mbi 65 milion dinar investime në ndërmarrjet serbe nuk janë publikuar asnjëherë. Publikoni punët e juaja, mos ju vjere marre, ka shkruar Pajaziti.